Lufta kundër evazionit fiskal do të nisë nga biznesi i madh për të ushtrirë në të gjitha hallkat, kështu deklaroi kryeministri Rama nga firmosja e memorandumit të bashkëpunimit mes Ministrisë së Financave, asaj të Brendshme dhe Prokurorisë së Përgjithshme. Ndërsa prokurori Lalla tha se do të kryejnë hetime të plota me qëllim ndëshkimin e të gjithë shkelësve të ligjit. Ky operacion do të shkojë deri në palc. Dhe ky operacion, i cili në pamjen e jashtme zhvillohet në dyert e njësive tregtare në çdo qytet, në fakt do të synoj zemrën e evazionit, që janë kompanitë e mëdha, që janë distributorët e mëdhenj, që janë shmangësit e mëdhenj, dhe goditjen e krimit financiar që prej 20 e kusur vitesh nuk është prekur kur në Shqipëri. Prokuroria merë për sipër që të mbështes grupet e verifikimit në teren. Lidhur me asistencen e nevojshme ligjore që mund të kenë grupet e verifikimit në teren, si dhe me shkelet që ata mund të konstatojnë lidhur me evazionin fiskal. Të gjitha rastet, veprat penale që të konstatojnë, masën ndëshkuese do të merë në proporcion me pasojnë e ardhur. Pra në varësi dhe shkeles ligjore, ndër shkelve të ligjit do të kërkohet edhe masa ndëshkuese për katëse. Dërsa Ministri Financave ka kërkuar mirëkuptimin e bizneseve në këtë reform, a i Brendshëm Sajmir Tahiri tha se policia është në dispozicion të këtyre hetimeve me qëllim formalizimin e ekonomisë. Mund t'ju përmend që vetëm në 2 muajt e fundit, regjistrimet nga bizneset e reja janë jo më pak se 15.000, ka në një ditë marrje kasash aq sa më parë merrej në një muaj. Po kështu mund të themi dhe për kuponin tatimor që është rritur në 50%, por edhe ajo që u përket bizneseve të mesme dhe të mëdha, kemi faturat tatimore të cilat janë rritur në mënyrë të ndjeshme. Ne bijem dakord në këtë marrëveshje që të shtrojmë një platformë bashkëpunimi permanente, duke filluar me krimin ekonomik, me prokurorët e prokurorisë përgjithshme, me oficerët e hetimit tatimor dhe hetimit doganor, për të krijuar nga struktura fizike deri tek prioritetet e hetimit për këto struktura. Duke bërë ç'është e mundur që të vëmë para përgjegjësisë ligjore të gjithë ata që dëmtojnë shtetin, dëmtojnë shoqërinë, dëmtojnë mbi të gjitha të ardhmen. Lufta kundër informalitetit në ekonomi synon dhënien në fund të korrupsionit dhe rimëkëmbjen ekonomike të vendit.